këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Borziloku mban erë të mirë, rritet shpejt, ka shije të mirë dhe ka përfitime të mahnitshme. Pse të mos e mbani dhe ju një vazo me borzilok në shtëpi? Për më tepër, të kesh një vazo borziloku në shtëpi do t'ju ndihmoj për të mbajtur insektet si milingonat dhe mushkonjat jashtë. Përfitimet shëndetësore të gjethes së borzilokut janë të pabesueshme. Së pari, ndihmojnë në tretje. Gjethet e borzilokut janë të mbushura me antioksidant që janë vërtet mira për stomakun tuaj. Era e mentes aktivizojnë gjendat e përshtymës që të prodhojnë enzima tretëse, të cilat janë vendimtare për tretjen. Së dyti, pushon dhimbjen e kokës. Aroma freskuese e borzilokut është gjithashtu një ilaç I shpejtë dhe efektiv për të pushuar dhimbjen e kokës. Është një substancë natyrale gjetësuese që mund të lehtësojë dhimbjet e kokës, thjesht duke fërkuar ballin dhe hundën me vaj menteje. Së treti, ndikon për sa I përket rrugëve të frymëmarrjes. Në fakt, borziloku ka gjithashtu veti antibakteriale dhe antiinflamatore që mund të lehtësojnë inflamacionet përgjatë rrugëve të frymëmarrjes. Pirja e çajit të mentes është një ilaç I vërtet në këto raste. Së katërti, kujdesi për lëkurën. Ju mund të përdorni borzilokun për të trajtuar pickimet nga insektet. Gjethet janë me antioksidant që ndihmojnë për të dhënë lëkurës suaj një shkëlqim natyral. Antiinflamatorët dhe antibakterialet që ngjenden në gjethet e borzilokut gjithashtu ndihmojnë me problemet e akneve. Dhe së fundmi, për sa I përket kujdesit oral. Borziloku, siç e thamë edhe më herët, ka veti antibakteriale dhe është I përkryer për shëndetin e gojës sepse ndalon rritjen e baktereve të dëmshme. Gjithashtu, freskon frymën tuaj. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.